Mos harro se Ramazan e kalum ja pa të dhonë një besë Allahu të edhe të edhe të ja ki dhonë një besë do pika i pa të vendosë atje para në Ramazan për s'ke pa mujt mimri mund me kohën i mirë apo edhe kur ka kalu Ramazani ja ki dhonë Allahu të besë se kur vjen të tërë në kam i kryo pëtën që Ramazan që i takim i zbatimit të premtimit që pa të dhonë Allahu të me kohën me mirë është të ardhë ki kujdes prapë a ke thonë vetë që i kemi kohën me mirë a ke thonë çdo kush pini kur ka kalu Ramazani kur ar Bajrami e na gzu për të punë ka thonë se si të vjen i ardhshëm inshallah. Çer. Çaj i ardhshëm që ja ka pëton besën Allahut, se në çato komendruani çaj erdha atë. Pregaditu për ta çu fjalën në vend që ka pëton Zoti ti atë. Çi kaç po të më thon? Çat fjalë që ja ke dhënë Zoti që unë si, veç mos ardh kur Ramazani, unë kam çu në vend, bonu gati me çu në vend se çaj erdhani atë. A din so ka njët për udhe s'ka minë Ramazan me dal për me qunë vend fjolin ty Allah për ta mundëson a din ka plat që i ka në Allah veç të mësat Ramazan jashëm edhe i ka marë Allah për udhe atëm se ka mundësu Allah që t'ja lajnë bosh në Ramazan jashëm ty si duke dhe me ta mundësu Allah azhjera dhe kjo ndërë në veti kjo është privilegj në veti privilegj në veti Allahu Gjelle wa Ala nuk i ka bërë që kërkujt për me afatizu kur dënë dikush mund rejsh por në qovë se, manën me mirë këtë regull Allahu Azze wa Gjell nuk ja ka barë së kërkujt për me ashtu jetën derin kohën që njëre e ka caktu më përmirësu nuk ja ka barë që por në qovë se të shtyn deri kur ke dashti djesët ka nëru shumë apta djesët ka nëru shumë ka mujtë me të marë para 5 mujve që kështë pas mi thonë pse ke libo përmirësu në Ramazan a këpo shkru në dikuna Naraj kur dënë, por në qofë se Allahu Gjelle wa Ala t'jap jetë derin kohën kur ti ke zgjedhë mundreqë, atër dhije se përrisi e madhe ke hunatëm.